Persona de armador surgiu no binha avião da agência Pakistan International Airlines, ndërkohë që ai po ulej në aeroportin e Peshawarit, duke vrarë një person dhe plagosur dy të tjerë. Avioni që po vinte nga Arabia Saudite kishte 178 pasagjer në bord, në kohën kur ndodhi incidenti. Një pasagjer në bordin e avionit vdish kur avioni u godit nga disa plumba. Autoritetet po kontrollojnë zonën përreth aeroportit në kërkim të personave të armatosur. Incidenti pason një sulm të madh nga militantët islamik në aeroportin e Karaçit, në të cilën u vran rreth 40 njerëz në fillim të këtij muaji. Pas këtij sulmi, ushtria pakistaneze nisi disa operacione kundër militantëve në Waziristanin Verior.